Kontrata mes shtetit shqiptar dhe koncesionarit që administron aeroportin e vetëm ndërkombëtar të Rinasit ka të sankcionuar një klauzol lidhur me sigurinë e këtij objekti, që e përjashton atë në mënyrë të dukshme nga kategoria e objekteve të një rëndësie të veçantë. Në rast se do të ishte përfshirë në këtë kategori, siç e kërkon logjika më e thjeshtë, siguria në të gjithë territorin e aeroportit duhet të ishte lënë në dispozicion dhe ngarkim forcave shqiptare të rendit. Por kontrata që është miratuar nga qeveria shqiptare Nano e vitit 2004 ka marrë okejën e kuvendit dhe është dekretuar nga presidenti Mojsiu në fund të këtij viti, duke hyrë në fuqi në dhjetor të 2004-s. Në mënyrë çuditshme e ngarkon përgjegjësinë për sigurinë e aeroportit vetëm punonjësit e kompanisë private koncesionare. Kompania merr përsipër kontrollin e pikave të hyrjes. Të funksion, ajo e ka pranuar që ta ushtrojë në mënyrë ekskluzive dhe të pandarë me asnjë organ shtetëror apo subjekt tjetër. Sa i takon policisë kufitare, përcaktohet më tej se ajo duhet të ndalojë hyrjet e paautorizuara, për çka ka detyrë të hartojë një program dhe procedura të caktuara për ndalimin e hyrjeve të paautorizuara. Ekskluziviteti policisë kufitare dhe jo i kompanisë koncesionare është sipas kontratës kontrolli i sigurisë dhe patrullat jashtëzonës së koncesionit. Madje dhe kriteri për zgjedhje së punonjësve të sigurisë është ekskluziviteti koncesionarit, funksion që ajo nuk e ndan me policinë shqiptare. Pra kompania koncesionare ka marrë vetë dhe shteti shqiptar ka lënë këtë të drejtë për barrën e sigurisë në aeroport. Për këtë ajo u vjel udhëtarëve tarifa deri në 4 euro për një udhëtim vajtje-ardhje, që përfshihet në biletën e fluturimit. Ndërkohë, ka mundësinë që kontraktoj siç ka bërë subjekte private për të kryer detyrën e garantimit të sigurisë.